Ndërruar miq të alarmit, mirë se rierdhët në puntatën e radhës të alarm. E në fakt do ta nisim me një urim për të gjithë besimtarët musliman kudo në botë, gëzuar Kurban Bajramin. Edhe pse në këtë gëzim bashkohet dhe Armiri që menjëherë kapi makinën. Unë jam gëzuar vetë, pse bashkohet? Po, bashkohet. Bashkohet kushdo, unë isha në gëzimin im. Po pse s'ma le mua, po ç'mund do shko, po patë lutem. Nuk është mirë, nuk është mirë. Në këtë moment. Si ti si ajo tjetra po të njëjtin avas, po më lini, ju lutem. Nuk jam 70. Nuk jam 70. Është testi pra i 70-nisë. Miq të alarmit, gëzuar Kurban Bajramin, të gjithë besimtarve dhe jo besimtarve se për të mirën e gjithëve, është pavarësisht se një pjesë nuk e din që është për tyre. Besim për fest, prandaj është për të mirën tonë. Po sot me një dhimbje shumë të madhe në shpirt, dhe me një emocion shumë të veçantë kam parë mira burra dhe gra në shëtitorin dëshmorët e kombit, të cilët si për vit ishim pa një xhami dinjitoze ku të mblidhet një shumicë. Pastaj pjesa tjetër mund të shpërndahet, mund të qëndrojnë në bord. Ne namaz gjakemi dëshmorët e kombit, ku ka qenë për parada, për festa fëmijësh, po për karnavale. E vërtet. Edhe shteti shqiptar na i dha këtë radhë namaz gjak bulevardit. Atë nuk përmënda ato protestat, jo, mitingjet. Apo si shenë këta? Po nuk, është fest. Apo si shenë tekst? Sot është fest, nuk e përmëndim këta. E mirë, edhe këta e kaluam, se diskutuam politikanët mbra, po rënda i shtazë me gojne. Por ajo që ishte pse ishte edhimshme, ishte se fillon një vesë shi. Dhe ishte emocionuse që besimi kështë nëzirë ata njërës, dhe nuk fyësnin fare, pse binte shi. Po, të njëtë një gjatë shteti nuk pyës të fare, se binde shi dhe po lagishin ata njërës në mes të sheshit, të pakën mund të kishe vënd disa tenda, disa gjërë, jo, se cili ishte aranxuar vetë. Po ishte ves, pra, ves shiu e the vetë, aq ves nuk më duk, po ishte një ves e let, aq sa të lagta. Me këto gripra që po qarkullojnë kohët e fundit, edhe një ves të duhet, sidomos moshe tret që ishte shumica, edhe nese. Ta ndjekim këtë, po themi, akt në farë mënyrë shprehjet besimit, dhe përpiqemi të gjeni ndonjë politikan aty, se do ja thotë Dajana mbrapa, pse. Shihni, mos shihni, ndonjë politikan duke falur. Hapni sytë. U përpoqa për të parë një politikan, e në fakt më duk njëri për mbante çadrën, më duk si dinjitoze, mbajtur politikanin kështu, por nuk ishte çadra firmato dhe menjëherë hoqja nuk ishte politikan. U lodha kot. Dhe normalisht duhet të ketë pak fizikun tim për momentin. Me bark apo pa bark? Me. Po mbi të gjitha. Ah, po, se është ajo pjesa që ka ngrënë shumë. Të keqen.
Edhe ajo pjesa nuk i lë politikanët tanë që të përkullen, se është ky momenti për ku, ajo është i vështirë. Prandaj, një pjesë e madhe hezitojnë, miq të nderuar. Çfarë kërkon gjithë sa i lum njerëzish atje? Imagjino, tek sa i luten Zotit, një pjesë e tyre është lutur, o Zot, na mushimoni. Po që mos bie shi. Jo, këshiu nuk i kishin problem, se shiu ja mbaroi. E bën sot namazin e falën me procedurë për shpejtuar. Mushimoni të falemi si njerëz. Jo, mushimoni qeverisë na japi leje. Çfarë? Po luftojmë për një leje, miq të nderuar. Ja, i Zoti i thot popullit te lalli se shet. E vërtet. I dha një herë leje diku këtu afër xhamisë të Tembeut. Po bëhen si shumë, apo s'ka gjë, e marrin thënë ata. Te gropa i din se i distan. Aty do ta keni. Edhe kjo ishte si në biçim mbyllje të mandatit, mos përmendim emra. Mirë. Edhe ata thonë po e bëjmë. Mbyllje mandati. Jo, tek namazgjaja. I çfarë? Jo, ja dhan. Ja dhan, po e ka dhënë me kusht. Që me gjithë se ja hymë në kësaj gjëje. Po, pra pësë ju futat e ti se po të shikoj akë shumë shudicë, mos në ati jakë spinar. Që kur ka ardhur ti në këte emision, në biti pisë lëku. Dhe përkoj mirë. Bo, për të vëmë. Mi ishtë alarmit, qëfar kërkojmë ne? Ne kërkojmë një gjë. Pa. Në ditë festash, ju lutem në linjë rehat. Në ato festat, qa janë këshu me parti, dilni, një maj, dilni. Luajni Zotin, tundini, ditë lindje, nëse ka ditën. O, Armir, edhe një maj nuk është sësh fest, në botë protestohet. Po, ne kemi traditë se të dalim nga liçeni, të hapim bukën. Po nuk ka problem, është traditë. Politika, domethënë, nëse dalin dhe sot këta, po? Shkojnë për aktivitete fetare dhe i tregojnë hoxhës për shembull se ç'është Kurban Bajrami dhe popullit besimtar, se ç'është Kurban Bajrami. Pastaj po të njëjtë tregojnë se ç'është Pashka. Po është kështu, sipas Mateut, sipas Gjonit, se secili ka variantin e vet. Mos ta nxjerr diatën e vjetër. Një s'ka si ata se keti, i mërë të keqen. Ata kanë një dhjatë, domethënë. Po jo të vjetër të re, po ka secili të tyre. Po. Të tregojnë. Për shembull, ka pasur raste që na kanë treguar që Kurban Bajrami është festë e dashurisë, si Shën Valentini. Ka ndodhur. E kanë thënë politikanë të nderuar. Mos o Zot. Po tash mos o Zot, thotë vllai, ai vetë del nga komuniteti, ka dhënë dorën atij. Dorë me cilën mund të ketë shëtitur në shumë pjesë të trupit, ja ka dhënë atë që është me avdes për shembull. Po. Edhe pastaj del mbrapa, thotë, "Shikoj thotë. Kjo fest. Hundën. Po me kam bezdi, kam vështirë se ta kisha bër. Ja po bëj kështu. Si gjoj, ja. S'ma prish asnjëherë. I thashë hunda direkt aty e çoj dorë. Nuk ma prishte. Mirë në vete. Prandaj të dua fort. Me ty ta ke mirë, po me politikën rregulloj kur të doj, kur mund të qevi rregulloj politikën. Edhe atyre, edhe sot. Edhe kur do herë, edhe për një majë që thot kolega, ata dalin. Ata dalin dhe do të na shpjegoj se ç'është festa fetare. Ju lutem, o Zot i madh, bëj që në festat e ardhshme të mos dalin. O Zot i madh, dolën dhe sot. Ç'a than? Fillon të zihen për xhamin. Njëri thosht se do ta bëjmë, tjetri thosht se bëjnë këta, njëri thosht se do bëhet biznes. Dolën. Jo, kanë thënë tjera gjëra. Edhe më vjen keq që po i përgënjeshtron. Ashtu ë? Mos solidaritet. Mos vidh, mos vrit, mos shkop fikurën tjetrit. E kanë dëgjuar, kjo është Edi Ramës, është e vjetër. Ja, pa kjo është. Por kryetar bashkie për ban besnik Mustafa. Ti do të më lejosh mua para se të ashtu që të tregoj unë një barcolet. Ata thënë dhe këtë? Pa, barcolet e ke? Solidaritet, tha. Aha. Edhe tjetra tha, mos të kalojmë bi ambicie, mos kemi shumë ambicie. Kush e tha këtë? Topi. Do ta ndjekësh në fund, po ma thuaj pak Barsalitën. Jo, po kjo se kjo me solidaritet dhe me këto është një forcë tjetër politike, e cili topi thotë që si përket. Barsaleta është kjo. Jo, njëri kishte haruar xhaketën. Del nuk po e gjende se ku ishte, vjen vërdall çef një kish. Tha po hy këtu, edhe po freskoi del. Ulet në moment që ulet, kështu kur shef një xhaketë fiksi e vetë, shef të burrin trupi vet. Po ja vjet këtij tha. Në moment, prifti po thoshte këto 10 porositë e Zotit. Dhe kur mbaron, ky shkëti nxjerrë priftit 10 euro. I thot, po t'jap të 10 euro se më ke shpëtuar nga një mëkat. Pse kështu ja shpjegon? Ta prifti, ja, kur thashta mos vidh gjën e tjetrit. Jo, jo, tha. Kur the mos shko me gruan e tjetrit, aty u kujtova ku e kam lënë. Dhe po thoni për politikanët tanë që secili ka ungjillin e vet, dhjatën e vet. Pikpamjet e veta për një festë fetare dhe nuk i mban për vete, siç i mbajmë të gjithë ne, po del dhe a thot popullit, dhe populli mund të dëgjojë klerikët, dëgjojnë këta. Po janë të mirë ata. Tani ne i lutemi edhe këtyre se këtu në emision live i lutëm Zotit. Pa. I tham, bëj të mos ja shohim anën negative desha tem në këto ditë, le dalin gjithë ditët e tjera të vitit.
Filluan sot po zieshin. Ne kemi bërë një përshëndetje me shpresën e madhe, me urimin e madh të mos ju shohim më nëpër festat fetare. Ta ndjekim. Çdo besimtari musliman shqiptar në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Malzi, Luginë e Preshevës, shqiptarëve që jetojnë kudo në botë, dua t'ju uroj gëzuar Kurban Bajramin. Erdha këtu dhe ju uroj sa më shumë hare, këtë popull të shëndet dhe harmoni për gjithë secilin prej jush dhe prej familjeve tuaja dhe po këtu për çdo shqiptar. Selimuça, gjithë përfaqësuesit dhe ndarëtarëve që jetojnë në komunitetin dashuria për Zotin e tij ngatror biznes pastaj dashuria për njëri tjetrin të shkëmbim si një portë më e madhe se dashuria për vetveten për gjithë mua më pëlqyen. Folën ashtu siç thash dhe më përpara, të drejtë, të sinqert, mbi të gjitha, paqja mbi zotron mbi ata. Qartë, po vetëm se ishte zëri Hoxhës, i cili mbuloi se shtanse edhe ne ishim shumë të interesuar për atë që po bisedonim. Shqyqë që mbuloi. Po, ju keni 364 ditë të tjera për shkakun për të thënë të njëjtat gjëra, të njëjtat sherre. Se nuk thamë ndonjë gjë të re që ta quash live. Po ta mbyllim këtë kapitull. Teksti i vjetshëm. Është teksi parlamentit, është teksi gazetave, është teksi që vinë këtu nëpër televizione. Një natë, nesër filloni nga e para, me bismillahi, siç e keni zakon. Atëherë, do të dalim një episod tjetër, një gjë që po kalon si pa u vënë në re. Ishte alarmi. E dini, fusi duart në xhepa njëherë, hajde bëjmë një ushtrim, fusi duart në xhepa. S'kam xhep. Jo ti jo. Më fal. Jo, ti më... Se si bjonde me ndovat kem dhonë gjepa. Ju si bjonde i mbani këtu. A, ashtu. Të lutëm, Armi, mos më nxirë sekretin, se pasaj fillojmë i vjedhin nga këtu. Po, të lutëm, nuk e kisha për atë. Kisha që përgjësisht vendosni gjerdan me nga ato monedat, me ato... Unë jam shumë atjesht. Nuk po flasim. Nuk po flasim për show girl, si puna jote. Po flasim për gjësi. U si dorën gjep, ata që nuk i kam të grisura një, dhe dyta ata që kam para në gjep, dhe nëzirën e to që ndarkat që keni. I nëzorët? Duke përkëshu, s'kam të vogla. Kur thua. Mirë, nëzirën një 50 euro e shkoni thyrë një poshtë. Bëjni me 200, 100 dhe 500. Merni një magnet. Ju nuk do të abesoni, po një pjesë të legve, magneti i thithë, një pjesë nuk i thithë. Që thonë legun se asë qeni. Po. Qeni se a, po magneti e njefë. Po të kesh një magnet, gjenë legët falco, edhe më duket se këto legët falco, mirë që i kam falsifikuar, për i kam bodhe hajdutët, që ta ve magnetin nga jashtë, ta tërhejsh legun kërë, paf, 100, 200, 300. Po ndryshon dhe ngjyra, janë pak më të erta ata. Ndryshon se fërkohet më fort ke pantallonat dhe me magnetin. Të nderuar shqiptar, vlezër e motra, hapni syt, në fakt edhe mund mos i hapni shumë. Një shmeni magnetin me vete. Sepse shteti aspo e qanë fare, do më thonë, arkën e vetë, për faktin se qarkullojnë pa fundësisht moneda 100 lekshe të vjetra ose 10 lek, 200 lekshe ose 20 lek, 500 lekshe ose 50 lek. Të kjo e fundit dhim, Karmir. Po, nuk jo më 5 franka të qepë të adhe 100 e 100. Se ma hodhe njona të urinit, sot 200 lekshin. Pse? Ishte me magnet, ishte kjo semafori. Mjetë 200 lek të nësot ishtë neta se ditë bajromi. E unë maja t'i ka jo, e cigareve. Gjehe 200 lekshe e vashe e cikësi me tangë likurot. Kujtja e falë që këtemi, tak ishe ka me magnet. Dhe për këtë, dalin dhe bën një eksperiment. Ne kemi një, po themi Einstein, nuk po egzageroj, po një që kimis, fizikantet, gjitha Olsin kemi këtu. A i bad. Po vetëm Olsin kemi për momentin. Dhe doli në treg, yri në dyqan buke. E i tha, më falë, a keni, u këtë e, po ja këto, jo, keni moneda të ola? E pa, jo, një. Kam dhe unë një magnet, tha, e, edhe bëri këto eksperimente. Hyrë në disa dyqane për të kuptuar që kjo është një dukuri, nuk është lotër. Le ta ndjekim, dhe pastaj vazhdoni me një magnet në shtëpi dhe filloni luani me lekët tuaja. Ta ndjekim.
Përshëndetje miq, kemi një informacion se në treg qarkullojnë moneda falso. Këto moneda janë 10 lekshe, 20 lekshe dhe 50 lekshe. Dy janë mënyrat për t'u dalluar. Me një copë magneti të thjesht, po të provojmë, monedat falso ngjiten mbas magnetit, por duken edhe nga ngjyra e tyre. Vetëm pak kohë mbasi këto moneda janë në qarkullim, marrin një ngjyrë të errët. Këtu miq jemi pranë një biznesi të radhës, një furbuke, do hyjmë brenda dhe do bëjmë eksperimentin tonë. Përshëndetje zonjë. Mund ta bëjmë këtë eksperimentin? Okay. 500 lekshë të vjetër, nuk ka asnjë. Ja 200 lekshë të vjetër. Opa. Ja, pra miq, ku janë 2 200 lekshë dhe 1 100 lekshë i vjetër. Ja, ku është. Ja, ku është. Të provojmë tek biznesi i radhës. Këtu miq jemi në një aktivitet të radhës. Kemi hyrë brenda dhe këtu mbi tavolinë kemi disa moneda. 50 lekshe, 20 lekshe dhe 10 lekshe. Dhjetë lekshe, një, dhjetë lekshe, dy, tre, katër. Të provojmë dhe të tjera. Ja ku është dhe një radhës, 5 moneda, 10 lekshe. Ja pra miq, e pat vetë. Shikoni që ka një ngjyrë ndryshe nga të tjerët. Janë ka një ngjyrë më të errët. Ja, janë këto monedat të cilat gjenden këtu në mes. Po vazhdojmë investigimin tonë në lidhje me monedat falso. Të hymë të ky aktiviteti radhës dhe të shikojmë se sa moneda falso të gjenë. Përshëndetje zonjë, si jeni? Si jeni. Vendosin të gjitha këtu. Mm-hmm. Vendosin gjitha total? Mm-hmm. E kam këtu që i marë për, i mbaj për katorinat. Ja ku është një monedë 10 lekshë, e cilat duket qartë edhe nga ngjyra e saj më e errë. Ja tek është dhe një tjetër, po 10 lekshë. Ja dhe një 20 lekshe, duket që është edhe kjo pak më errët, në ngjyrë. Pra, ju zonjë keni 40 lekë të vjetra falso. Ja tek duken. Faleminderit, ja pra miq, kemi parë disa nga bizneset në Tiranë dhe kemi gjetur pothuajse në çdo biznes moneda falso. Armir, jam shumë e shqetësuar. Po. Jam shumë e shqetësuar se mos po bëri 100 lekë. Një sekond, mua magneti nuk më bën fare punë. Mua më ngjit dora vetëm tek 100 euro, 50 euro, çast 50 euro, 100 euro, 500 euro. Gjura vjol, më shkon gjura vjolësh. E ke ilaçin? Ka magnet për atë? Jo. Si t'ja bëj? Martohu se do të biri pazari asaj ku do të njësi dora. Ta i gjenjë shi. Gjese si... Se gje rrugën leku vete, di, kur e kemë dorë, edhe i martu me disi t'ikën leku... Ah, sa mi, më pëlqen shumë të punoj dikush tjetër dhe ta shpenzoj unë. Unë jam realistet paktët. Sa ti është këtu, nese. Do punoj vetë. Dalim një moment tjetër, për shkakun se këtu është të merimi. Nese do përpiqemi të merimi. Të shkojnë polici, nuk ishte njëri në polici. Ja. Gjithë policia është në për kazino. Po pse, 100 lekë, do kapin ata, 200, po pra, 500. O gjesti, sa po gjesti që falsifikohet leku? Nuk po. Shkuam sot, nësë gjanë gjinë këmë polici, ku e janë polici dhe janë kazino? Të shkajtë.
Tha ne me legët tona, jo, tha po mbyllin kazinot, tha. Pa, me i kam për të shirit për momentit. Tha, na, tha, ta, një po shef shtet biznesi, tha. Mi po, ndërko që janë ke barra e vajt, të kokrat e ullinit, nuk janë më kokrat e ullinit. Armir është arka bosh, si do mbushet arka. Me hekur, me magnet do të mbushet? Po, një pra, tani, do mbyllin që gjerat. Pa, si do qofë, ne do shkojmë, me interesojmë. Dhe du i thejmë edhe këti shtetit tonë, se ka ndodhë një vepër shumë e rënd penale, një piesë e madhe, popullit shqiptarë, mos tem të gjithë, ma dje 100-200 fukara e ka në bërgjep, qarkulloj me lek falco dhe marrë në jam me lek falco. Po, si jam në të qelë për ata. Ti po thosh e qelë për... 100-200. Që do mos kur është hekur... Nise, nuk po flasë për vetër, unë vazhdoj të jem të 100 euroshi, po më përgjithsi nuk janë qelë për ata që kanë biznes. Kurse unë të ashtë i po më vret nërgjegja ke pusetat, se na morë me pusetat që kanë bo lek pusetat. Që thonë e nëzirë lekun... Skrapi, e nëzirë lekun dhe nga... Me, ke skrapi, se po thoshte kolegja. Që ndrajmë. Ju keni parë, djem e vajza, më shumë vajzat janë pasagjere, djem të cilët kanë bërë një shpike në Shqipëri, gjysë papaq, tip centauri, gjysë papaq, gjysë ma tjetër qere. Dhe me këtë, ata gjizdisin edhe partneren, qoftë të përkoshme. Unë jam ajme përhershme. Po pra, po më su të ndaj, se janë shtru rrugët. Mletë tunde mund ke papagjës, më më bëja. Më pëlqen të tundem, sepse nga tundja e kupton që unë jam e përhershme. Po mirë, dakord. Atere, mishtë të ruar, ju shif një rrugëve, mirë që tunde në shqefi vetë. Nda që pasagjerit, nda që shoferit. Halli është kur ti e në timonet vjen një tupë, për shumë që ka dalë nga spondi, pam, këtu. Bje ke gjami, gjami bëhet. Në 100, 200, 300 mil lek. E di që më kujton këtë loj papaqe, me njerë një shqerici ato të krevës, letë dhe sunshine në sfond. E tri shusipër? Edhe sa i pi të këndshëm do ishim në të dy, po unë do isha shoferi, ati do ishe pasagjeri. E pranoj si rol? Faleminderit. Po, në një film horror. Letë të shohim se si në rrugët e Tiranës, bishteruar. Kur ko më para, se këshu është, këto aksionet janë, ta një e karatë në kazinojë, në basë kazinojës e gjëtjetë, do fillojnë kazinojët prapë nga puna, kuptohet ata që do din të bëjnë gati letrat për kace, për punë, e këshu më ratë. Duhet luajtur dhe kjo nga në njerë. Pa e lujmë dhe, ne lujmë në kazinojë, ata thash për ne, kazinojë e lekë, kusë ata bëjnë letrat, kazinojë. Edhe me qeverinë ere, do të kopsisin letrat, normalisht, ne do të luajnë, do të vazhdojmë sërisht, se vesit del me shpirtit. Ja, ishim kësë krapi. U hutua këtë njeri. Po se, më nga tërë, ka gjithë ditë që unë dhejmë skrapistë, këtë skrapalinë. Skrapistët. Skrapistët, atë e që më bletë skrap gjithë ditën e përëndisë, dalin me këto mjetet motorike të cilat. Për irës vërtetës, unë mendoj që në mos një çmim Nobel, një çmim Oscar e meritojnë. Se që janë krimtari artistike. Kanë marë, kanë prerë papaqin, e kanë gjithër me qere, dhe nuk kanë asit sop letra, asiguracion. As taks qarkullimi, as këshu, as një qëfare, për qef të vetë, dalin, dhe ti në qofë se përplasë, është përplasë, a i thotë, falë lali. Jo, në thanë ata, në i kërkujnë dhe letrat ndë njerëta, se në i marrin pik blokime. Pa nuk desha ta them që në fund fare, thonë, shkojmë i apim i kafe, thanë, a i qitë polici, thanë, nga pika blokimit. Ne se ta ndjekim.
nuk i jepja dot përfundimisht. Punonin frenat mirë, ti mori lëvizte. Vetëm mund ti jap. Do të zotin. Po jam mësuar pse kena. Pa problem, po kush do një aksident me këto gjëra kështu apo probleme me policinë? Ja, kena rënë ka çë vallai, kena rënë. Ke rënë? Po. Nuk kapin frenat në ai merte super giro. Aha, nuk pushin frenat. Nuk është mjet optimal, le të themi, është i rrezikshëm për jetën. Po këtë sistemin e frenave është i modifikuar, ëh? Po. Mbrapa çka ka ka? Të dyja. Ferrota, dy ferrota. Si makina, si ka makina këtu ka. Ferrota makinash. Po. Po kshu servis apo ja e ja, bën vet. Ka vetë bën ne mund vet servisin, no? Ëh? Vjen dorë vet. Po. Some days it don't come hard. Some days it don't come at all. And these are the days that never end. And some nights you're breathing fire. And some nights you're caught. Përshëndetje miq të alarmit, jemi në një zonë pikërisht ku komuniteti Rom, pranë pallatit me Sigjeta, është strehuar për momentin. Pasi në këtë zonë ndodhen vërtet të gjitha këto mjete të modifikuara. Kalojmë, kemi një karrocë këtu, dy. Me sa shohim të gjitha të modifikuara, sistemi frenave, sistemi drejtimit. Sigurisht janë edhe këto të tjerat këtu. Paga shumë kanë të njëjtën tipologji, është prerë pjesa e mbrapme motorit dhe sajuar njësi tip karroce. Për të bërë të mundur transportin kemi 3, 4. Si kalova, mirë? Si jeni? Një? Pyesim pak për këtë, si e ke ndërtuar frenat këto, se jemi kurios. Është pjesa gjysëm e motorit, ëh? Po. Dhe kjo është e sajuar vetë? Ne kemi sajuar vetë. Normale. Ka një vend një oficinë të mirëfillt që i bën këto. I bën gjithë vetë, ëh? E sigurt janë frenat, sistemi drejtimit. Çu probleme për këtu kanë nxjerr policia për shkak tip dokumentash. Na kanë na jer na i bllokojnë, na jer s'na i bllokojnë. Ja kanë bllokuar. Ku ja çojmë pik bllokimit apo? Pik bllokimit, normal. Si ja bëni më pas? Ma po shkojmë po të ja bëni një kafe në jonë. E nxjerrni. Sa ka shkuar ky? Sa ka shkuar? Gati 800 lekë. 800 lekë. Do ta marr burrin arapçi. Sa më pëlqeu, e di pse më pëlqeu. Ka 3 arsye. 1. 1 e ka shpikur vet. Jo, sa debat, e ka shpik dikush tjetër, por nëse e ka shpik ka sajuar komunitet, një ditë komunitet. 2. Kur ja marrin te pika bllokimit, japin një kafe. Tak e marrin. Po. Edhe 3 si më me ngjyrë se genci. 3 ishte ideja këtu që më pëlqeu se ishin 2 motocikleta. Mm. Njëri kishte para, tjetri kishte mbrapa atë pjesën që kishte prerë. Pra, Genci ishte ke pjesa. Pra ka modele të ndryshme. Par, ka që kishte tepruar, kishte bërë ai tjetri që shtynte qerrën kështu. Domethënë, ka edhe rrota e rrugës ishte shumë breslase, kishte ide. Vetëm se ne po ndërpresim këtu, se ne do shkojmë polici, inshallah kanë mbaruar me këtë si kishte fundi marzis për shkakun. Si ka operacion. Inshallah kanë mbaruar këtë fundin e marzis dhe i kthejnë, vërtet është fundi marzis dhe policët kthehen komisariat. Që ne të merrim, se shkojmë të interesohemi për këtë çështje komisariat. Na thanë jemi shkrir. I tham, nuk kemi ardhur për temën e skrapit. Jo, tha, ne si komisariat i qarkullimit jemi shkrir, tha, na kanë shpërndar. Na kanë shpërndar, tha, po. Kështu që nesër kur kthehen ujërat, politikanët fillojnë të flasin për politikë, dhe mos flasin për fesë siç flisin sot, do të merrem edhe ne me këto gjëra. Mirë thash? Ke folur jashtë se bukur. Si burr, jo ke folur si burr, si ke zakon. Kam thënë që s'do flas atë që do të më do ta çaj fytin. Ua, mëra si bomb. Më ka kërcënuar, por nuk po e them. Apo e thash? Por ideal, jo. Por ideal. Dëgjam. Në publicitet se ta... Po për një sekund, se ti nuk e kërcë. Shkëm e njerë në publicitet, këtemi për 1 minutë e 30 sekonda. Ishte flesh sot, sepse ju nuk rini dot pa ne, apo ne pa ju, diçka e këtij lloji, domethënë është ideja. Po kemi ndryuar shtëpi. Po. Sa të marrim me vete dhe reklamat që kishim në orën 7:30, do të kemi. Një pyetje kam, i qera jemi këtu apo e kemi bler? Që ta di dhe si ti them komshive se s'ka lezet, ngelim duke pyetur.
Nuk e diet. Jo, thashë kërcona. Sot për sot, Dust in the Wind, ku tim gjësht bje nesër me ja? Kismet, me kismet, kismet zotit. As me qira, ku i diet? Nesër, ditë e re, kismet i ri. E ke vënë shpinë kredi? Jo, më jo, flasë për ne këtu të dy. Tharë se do jetë aman fundin marëzis. Nuk e dinë ku ka fillimi, piknisja. Mi që të ndërruar, do të flasim për fëmijët tanë, për të cilët, do të kjo mosh, quhet generata tjetër. Pa. Dhe Diana, ti krish prej ambicjes, nga që ngeli vetëm se gjithë shoqet e filluan punë drejtoresha në administrat, erdi të drejtoj alarmin, se tha të pak në quhet drejtu, se tha. Po, ka dhe një generat tjetër tjetër. Do të thënë, fëmijët tanë, që në të ardhmen, mund të marrin në dorë, po ja lëshuam ne, generata tjetër, fatet e vendit, pra të marrin pushtetin. Pikrisht kjo lloj ndjenje xhelozie, pse t'na e marrin këta? Ndoshta ka shtyr edhe me shumë të drejtë në pushtet, që t'i lërë fëmijët tanë në errësirë. Më mirë kërcënimi se në errësirë. Aha. Më mirë kërcënimi. Të rriqja të muhabet në kërcënimi se unë do të ta bëj të madhe. Jo, jo, e të rriqja më një herë. Të rri atë shumë. E di ç'të bëj unë apo jo? Në të ftoj. Po e di ç'të bëj. Ankohem. Aman, ankohem vetëm mos fiona. Në të ftoj të rri unë, jo, nuk mundem. Atëherë, janë fëmijët tanë, miqtë tuajt, ju keni për mesazhin. Të cilët u po kohë gjatë që nuk kanë drita. 2 vjet. Pa ç'i duhen fëmijëve drita, do thonë ju. Po hiç po kot për të ngrohur, për ndonjë televizor, për ndonjë kompjuter, bëhet edhe me gaz ashtu ose me bukë me vete. Se ka i stomakan, që ka shirit në derit atë, do hajë fëmijat gatim, aragost, me salë cëkeri, do hajë fëmijat tje. Kur kam qenë e vogur, nuk kam pas ngërën shumë. Dhe dhe dukesh. Talim dirit. Qa goja të regon boja. Kjo është e keqa, që më marrë një shumë si parë gjukim, e neve, në përgjithsi, që ne hamë shumë kërëmit veqet, pasaj komesoj me dieta kuritemi. E jam më shtenda se ushqimit, a dish. E di. Pa për reklam. Për të mos folur për efektet anësore. Ishim ke kopës të fëmijëve pa drita. Të shkretët fëmijë. Erësirë. Të me. Që erësirë që eqin, ta të njekim kopës të. Mishë të emisionit e larmë për shëndetje. Këtu ndodhemi në Shkos, një shqetësim i prindërve në ka sjellë sot pranë këti kopështi të ri, i cili ka një vit që ka nisur funksionimin e ti, është kopësht në katin e parë, ndërsa në katin e dytë qerdhe. Mirë po, këtu brënda ka një problem shumë të madhë, ndërsa kushtet janë të gjitha optimale, mungon energjia elektrike. Shkojmë dhe shojmë më nga afër këtë problem. Qelësin këtu brënda këti ambienti, e provojmë, por ndryqim nuk ka. Dhoma mësimi janë gjitha, si që funksionojnë këto, janë edhe 8 dhoma tila. Edhe 8 dhoma të tjera? 8 dhoma mësimi, gjithë se janë 8 dhoma. Sa veta keni juve në këto dy grupe të ndara? Ne kemi 90 fëmijë, vetëm 2 edukatorë. Nga 25 fëmijë? Nga 25, frekuentojnë 36, 38, 20, më varet sa frekuentojnë. Shpak si nëmër për të klasë, mos duhet t'i ndani në mështë? Jo, është shumë normalisht, ne kemi bërë kërkesat e për edukatorë tjetër. Presim për gjigje. Që t'ju vi. Ju sa punojnë në staf tani aktualisht në këtë punë? Ne aktualisht jemi vetëm unë si drejtuese, një edukatorë dhe një punëtore. Vetëm kaq, staf. Shikojmë pak, ju lutem dhe ambientet e gjumit? Pa tjetër. Janë të pajisura me krevata? Po, po, të gjitha të rregullta janë. Nuk mungon asgjë përveç energjisë. Ja, pra mishte emisionit alarm, dyshekët janë ende me qese. Ende të pahapur edhe pse ka një vit që kopshti funksionon, le të them.
energjisë ka bërë që këtu të mos ketë as ujë. Kjo është kuzhina e cila nuk ka funksionuar për asnjë ditë vetme, ja ku kemi Chelsea, ta hapim dhe ta shohim. Është pak errësirë. Një frigorifer goxha i madh, por që s'mund të hapet, është ende. Sikur se shihni, i pa dal nga paketimi, me buk peshku dhe me ngjitsa. Ja dhe soba, e cila nuk është vënë asnjë ditë në funksionim bashkë me aspiratorin. Dhe përballë tyre edhe lavapjati. I sa kohë keni ju qenë drejtoresh këtu? Kam këtë vit. Këtë vit? Gjithë këtë vit? Jo, kam filluar në verë. Keni filluar në verë, okay. Po ka fëmijë këtu në Çerdhe? Jo. Po ndërkohë juve çfarë funksioni kryeni? Kur s'ka fëmijë? Po presim. Hapet. Vetëm jeni në pritje. Aha, po sa staf jeni këtu momentalisht? Si e më shumë. Sa? Tani? S'na lejohet. Tmerr. Si tmerr? Një tmerr i vërtet. Ishim të gjitha ishin. Kishte frigorifer, lavastovilje, manikyr, pedikyr. Armir. Po. Të çoj fëmijën tim ende të palindur dhe një foshnjë. S'ka gjë. Edhe të gjetur po ta kesh. Edhe mos ket sistem groje është kushti më minimal, sidomos në dimër. Po më vjen keq, në kushtet e ngrohjes globale, zgror gjithë planetin, të dashkët ngrohesh akoma me sopë. A, nuk e mendova këtë efektin serë. Pastaj, siç nuk e ngrohej, nuk e dheftoje, se s'punon as frigoriferi, ekuilibrohet. Asgjë, asgjë. Së dyti. As ujë. Pse do kesh lavastovilet ti që të punoj? Ndërkohë që ato nuk gatuajnë, se s'ka nuk korrent për sopën. Ishte lavapjat, jo lavastovilje. Pjatë, lavapjat, pjatë. Pjatë, lam pjatën, po. Po ju afrohet, se gatuaj gjithmonë me lavamanin. Që ke mësuar shumë dembel. Lavaman, gjithmonë ka menduar që është ajo që lam dhëmbët. Atere, pa. Të thoni ju, po mirë, që ke ti? I kishte kopshit gjitha, vetëm korrent nuk ishte. Ja. Edhe, në një farë mënyre, keni shumë të drejtë. Ja, Dajana thotë, unë zuta qoja fëmin. Unë du të qoja, more. Du të qoja që që kemi atë punë. Pse? Se të pak të një gjej këtë garantuar. Dhe po futi kishat në prisë fëmija se se korendit. Pjesën tjetër do rritet, do i njojt gjithë frigorifer, lavatrice, gjitha këtë gjitha, do të njojt. Si kam bërë të parë të tanë? Me fi një lani një gjyshe tona. As është këshu. A, bravo. Ajo anvis që është anvis, po të dojë gatuan pra. Mos gërtit armi, sepse më kujton gjithë më në kërcënimin që më bërë. Unë të kërcënova. Jo, me ja, kështë. Po ta tregoj unë pasaj, që si e kërcënë. Po, dëgjoj, armi, me sa di unë, ata e kanë quaj edhe për kopsht me drekë. Po. Se mi... Ta një të shkretët, janë në punë, për arsye se kopshtet e tjera janë largë, oke, kuptojmë që janë të detyruar t'i dërgojnë aty, po janë... I kanë quar dhe për kopsh me drek, marë mirë. Po, të flinë ka... aty, të po, hanë, të finë, të shojnë televizor. Se kanë gjetë se... Kanë gjetur sebeb, mërë sebeb, se një pjesë të burave janë quna mami. E që të bëjnë? Që ti qojnë fëmijët e tyre, ke mamat e tyre, i që në drita të kopshtit. A, e kuptova onë. Edhe ti thonë gruas, ja, s'ka drita ta, lë ke mami? Direkt, me një. Më qapë shmua, i thotë. I thotë gërë, po ja ku është kopshti tjetër, gjysë more larkë. Unë mendova në fakt se mos do thoje që janë ata prindër babalar që duan babysitter në shtëpi, po ti shkove pak larkë të mamë. Jo, jo, se më djekë që. Televerdis me babysitter. Më djekë si formullë po u hapë. Më falë, se të kap edhe ty të pjesë. Të ndjekë prindrit. Ne këto bëjmë 2 vjetë që kemi cilë këtu dhe s'ka patur energji. Vjetë e bëm problem ne dhe ju thamë që do të cilëm të antësion. Akoma edhe sot kësaj dite nuk ka. Vjetë në tëftot fëmijit me shumë siklet. Kërse edhe si vjetë thonë do t'i sielin, po nuk i kanë siel akoma. Përnaj se si do bet, këta të bashkise dinësës, në thanë ne kemi siel edhe për me kopsht me drek, s'po ju apin as drek, as po ngren as mingas, e sielim në 7-8 mjezi dhe e marim në 11:30. Interesi juaj është për ta lënë në kopësht me drekë? Pa tjetër. Tani është në rrotë, është në dimër, pa drita, pa në rrotë. Do të alimi këtë fëmijë? Po jo, si do të alej, po s'pati kushtet, normal që s'do alej. Do të qënë një kopësht tjetër? Po, në kopësht tjetër, në shpi. Me të ndrejtën është shumë shqetësuse, po qëfar të bëjmë të shqetë e ka ndorë, kur do t'i sjeli drita? Ti ka 2 vjetë që vajza është në kopësht, po pa drita. Vërse është errësirë edhe ftohtë. Se ajo është kryesorja, ftohti, pastaj shikimi ndoshta dojmë bashkë në shtëpi është problem, sepse është parashkollor dhe në shtëpi nuk duhet rri asnjë ditë kjo. Kërkuar ndonjëherë në institucion për
Kemi vajtur neve këshu në bashki, në kanë thënë së shpeti do t'i sjellim, nuk e di më gjatë. Së shpeti kur ka qënë që kur? Kanë një dy javë që kanë qenë kjo bordi i kopshtit. Ngesa në gjithë është shumë shqetësuese, për arsye se do të ketë televizion për shmi, për ngrohje. Po nëse nuk plotësojnë kushtet, normal do ta heq, ta çojmë në tjetër privat. Po keni mundësi të ta çojmë më larg? Po çfarë do bën? Do kursejmë çik më shumë. Ta plotësojmë kushtet aty. Nga që jemi të dy në punë dhe do të lëmë dy veta punën për atë. Ta çosh fëmijën vetëm për 3 orë, 8 deri në 11 armi. Po çemi në këtë botë. Asgjë. Se nuk jeta shprehje tjetër. Dy lopata. Po part time e çon 3 orë në kopësh, 3 orë në piano, 2 orë e çon në not. Ja. Kur thua? Pa. Peshkim. Edhe 5 orë çon telenovela dhe të luaj PlayStation. Edhe nesër shkon jep mont zyshës. E vërtet. I tregon zyshës, të zyshja. Po si i tha Sulejmani asaj? Sula i tha hyrimit kështu. Me li zysh. Ai. Se të shtrekova një barcelet turpi. Ha, thoje, thoje. Po jo, se e them nesër. Okay. E them nesër, se është kemi fëmi, po në shonë në këtë qasë. Dica shqetësimi ka më në gjithën këtë. Mua më të për më shko në rruga për t'i quar, e për t'i marë. Se sa për t'i marë? Për t'i quar, për t'i marë, se sa qëndronë në kopër, se kështu i bje me regull të reshe. Me, kuptohet. Edhe drejtoresha, e cila është aty e zeza, imagino, drejtoresh do thotë ka bërë një shkollë për kace. Do thotë që ka një lloj një të vetë ndjerë, si që vim ne për shumë që mendojmë që do në ashtik një ju sonte. Nuk funksionohë kjo për drejtoresha. Edhe drejtoresha, ja, pa drejtoresha mendojmë që do shkojmë autoritet të këfëmijët, edhe i thotë të hakë sul kuqja për shumë. është ignorant në sensin të në ndje, por nuk shef. Yeah. Se ku të shofi në punë, sa të i ka vekër punë, të shofi kësul kuqen, të shofi këtë tjetrin, që ka këtë bob nërtusin, e këto gjë dhe barnin, dhe të regoj fëmive, nuk shef gjë. Dhe mund s'kam. Po pra, e po filloj barnin nga e para. E, o bo. Atere, të ndjekim drejtoreshën e cila thot, u bën kaq kohë, mor njërës, të që s'kemi as drita, për jetim as gjërat e tjera. Materiali. Ne kemi marrë një shqetësim në adresë të emisionit Alarm nga prindrit, të cilët na kanë thënë se fëmijët e tyre tashmë nuk i sjellin te ky kopësht për shkak të mungesës së energjisë elektrike dhe pse ka kushte të tjera optimale, por i çojnë shumë larg. Qëndron ky shqetësim? Ky shqetësim qëndron. Shkaku është mungesa e energjisë elektrike. Ne kemi filluar që para një viti e punë, vazhdon ky shqetësim dhe prindrit janë të gjithë marrë dhënje pune dhe kërkojnë që sa më shpejt ky shqetësim të rregullohet. Ju keni lidhur një kontratë me çesh shpërndarje? Nuk ka funksionuar. Kemi bërë kontratën, po duhet bërë në fillim pagesa, nuk e di se si, nga bashkia, pastaj vendoset kontrata. Mungon bërja kësaj pagese nga informacionet që ju keni? Neve, nga kontaktet e vazhdueshme që kemi pas me bashki, na kanë thënë që shumë shpejt, me fjalët, gjitha rastet që jemi paraqit atje, shumë shpejt do vendoset. Që nga dita e pare fillimit të punës të këtij kopshti, nuk ka pasur asnjë moment drita? Jo. Asnjëherë. Asnjëherë. Kapaciteti këtij kopshti sa është dhe sa veta keni tani të regjistruar? Ne aktualisht kemi 90 fëmijë të regjistruar. Kapaciteti me gjumë është 110 krevate që i kemi dispozicion të fëmijëve. Ndërsa në qoftë se do vendoset kopësht grup pa ushqim, pastaj ka dhoma të plota. Janë 8 dhoma mësimi që mund të vendoset dhe më shumë, më shkojnë 150 a si që është në kopështë shtetërore tjera. Prindit kanë ardhur, kanë dashur të regjistrojnë dhe ka pas nga të raste që më pas janë këthyrë mbrapsh, kanë shkuar diku tjetër për shkak mungesës energjisë? Të gjithë prindrit e këti komuniteti janë marrë dhënje pune. Dhe këtu kanë ardhur vetëm ato prindër që kanë mamat në shtëpi dhe kanë mundësi të sjellin në këtë kopështë. Nështë atyre të kanë shuar në kopështë më të afërta, kopështë 24, kopështë 56, që kanë edhe dhoma gjumi të shtatshme. Pra, këtu nuk funksionon si kopësht me drek? Jo, jo. Por shkak të energjisë elektrike. Pa ngrohje kanë qenë fëmijët. Po këtu sipër është hapësirë kopësht? Sipër kemi hapësirën e çerdhes, edhe çerdhja ka kushte të njëjta me kopshtin. Nuk funksionon akoma për të njëjtën arsye. Aty s'ka asnjë të regjistruar? Jo, për këtë vit jo. Po kontakte me një singer i pas? Po, na ka ardhur kryetari i lagjes njësisë nr. 1 bashkë me nën kryetaren. Ka marrë ato dokumentat tona që kemi plotësuar për bashkin, të gjitha kërkesat, kthimet e përgjigjeve, të gjitha. Jemi në pritje. Do u kthejmë përgjigje në mënyrë zyrtare, na kanë thënë.
E ju kujtojmë që kjo emision është live, miq dëruar, ora është 21, 46 minuta, 34 sekonda në këto çaste. Se kapet, 36 tani. Po 37, 38 tani po desha. Anamim loje dhe mi jetë jashtë. Për të krijuar iden që jemi live, ju thashtë të minutash, po për të temë që live mi parë sonde, për shumë dhe ishte Zoti Fylle që thoshte që Shqipëria do s'du të japim statusin. Tani, mund tjetë Fylle duke parë alarmi këto momente. Se që ku kuptojnë dhe një fjallë Shqipë, ka që herë sa ka njërë ka ndalë të... Nuk ka problem, rrisit dush, rrisit dush, kur zdu, po zdo me të avon, nuk ta jetë. Fylle? Po Fylle. Fylle me ndohë mirë. Shiko se kanë pikpamjet të ndryshme në Bruxelles një pjesë e madhe. A, kuptova, heqë dorë, Fylle, heqë dorë. Do me thonë, nise nga kritere profesionale, jo nga simpati personale. A, një, them një gjë? Jo, se dish do t'uash. Jo, jo. Jo! Jo, aman, pastaj, nesër. Mua më përqeu shumë, ajo drejtoresha e qertes. A, mirë, regu. Doja t'isha si ajo. Ta se kishe komend për bëhen, se shisur për aqurë më djesht. Ja, po nuk janë, unë jam bjonde për kopertur. Ta, po më regu, pra. Me njerë më përqeu, e disa... Sa ta marrë vesh unë. Sa fëmi ka, tha, as një, tha, po t'i kushe drejtoresha. Sa mirë shkon aty, pi një kafe, e këthem për mbys dhe filxani, shef dhe një falë të vogël. Po thoja për Fylle. Dhe duke e parë i ziut anik të edhe kuptohet. Nëse ka një përkthys, se kuptohet për raportim në emit parët. Edhe ka marë Fylle a këte ka thënë. Po mi më dha, Shqipëri tha t'ju? Po. Kopë është fëmi është pa drita? Po. A do në ty në Europë? Po. Po t'im ku do dalë, jo, a i dhe a bëjkëshu. Se s'ka tekst. S'ka letë Fylle. Si mundet një vënd e Europian, në mes të kryqytetit ka kopë është pa drita 2 vjetë. Nese, ne vajtë më interesua në pushtet, edhe në qes, ta ndjekim. Ju lutëm jemi të interesuar për kopshtin në Shkos, për kopshtin e ri, në lidhje me mungesën e energjis elektrike. Prindrit kanë sjell një shqetsim të këne dhe ne më pas e kemi ndjekur në institucione. Për qëfar do dhe shqetsimi? Edhe pse sektori jo me rekonstruksionin dhe përfundimin e kontratës që ka përfundur. Po. Jesën tjetër, do shkosh në bashki të qëndroja, tek informacion një posh dhe kërkohë dëtërin që merët me media, sepse vetëm ata në drejt për jarë për në të Po mirë, ka një kontrat me qezin? Kopshti, ka një kontrat me qezin? Ka një kontrat me qezin, por që detajisht, sepse është pezulluar dhe pse është shu gjëndje, po themi, e pa përdoshme, më është vetë vëzë. Juve s'na jepni do të si informacion, po pse refuzoni? Jo, nuk është që se refuzoni, po të më ta kanë drejtë që apë një informacion. Informacione që unë kam, ta në përgjese e të sektori, kam të drejtë dhe detyrim që çdo problematik që hinë gjatë asaj kontratë, po flasim teknikisht, që ka të bëjë me atë rekonstruksion, jam unë përgjese. Apo mund të t'ja punë një informacion. Por pjesën tjetër, çfarë kalon nga financa, ne nuk mund të përgjigjem më. Do të thonë, ne nisim dhe ndjekim procedurën tonë që do të thotë gjithë dokumentacionin që kërkon qezi. E keni nisur këtë gjë? E keni bërë? Para sa kohësh? Nuk di të them, sepse unë jam relativisht të re këtu, dhe ajo kontratë kam mbaruar më përpara. Mishte emisionit alarm për të interesuar në lidhje me problemin e fëmijëve, të cilët në kopshtin e tyre nuk kanë dritë në Shkoz, ne erdhëm edhe pranë në drejtorisë rajonale të Qes shpërndarje në kryeqytet. Patëm një kontakt me përgjegjësit e kësaj ndërmarrje, të cilët na shpjeguan se në momentin që është bërë aplikimi për furnizimin me energji elektrike të këtij kopshti, nuk ka pasur pik lidhje afër kopshtit, pra ka munguar një kabinë. Në këto kushte, vetë administratori ka rënë dakord që në momentin që do të marrin energji, banesat sociale që janë ndërtuar aty pranë, do të bëhet edhe furnizimi i këtij kopshti. Momentalisht, aplikuesi duhet të marrë me vete të gjitha dokumentat, pra këtë marrëveshje që është bërë në lidhje me banesat sociale dhe kopshtin, dhe të paraqitet pranë drejtorisë këtu të bëjë aplikimin, por gjithashtu duhet bëjë edhe një pagesë me parafërsi nga përllogaritjet që ne kemi bërë. Kjo pagesë ka qenë rreth 3 milion lek. Pra mund të jetë edhe ky një problem. Ndërsa këto ditë është duke u punuar për furnizimin me energji elektrike të banesave sociale. Pra deri aty ka shkuar energjia. Për të shkuar edhe te kopshtet duhet pagesa dhe vetë aplikimi nga ana e palës aplikuese që në këtë rast duhet jetë administratori Bashkia Tiranë. Le të shpresojmë me pak fjalë në zgjidhjen sa më shpejt të këtij problemi. Ne besojmë. Urojmë. Moriahu.
Mirë që shpresojmë. Ani ka ardhur momenti... Ishtë shumë pritur. Pak, ju e dini që është emisioni Tonight. Sonde është eftuar Eglantina Gjermeni, do të flitet për turizmin. Okay. E the për çfarë do të flitet. Menjëherë do të flitet. Do lidhemi me studion e Tonight Ilvatare, ku na pret zonjatare, edhe sigurisht do të na mirë informoj për atë. Për çfarë do të flitet? Për çfarë do të flitet? Mirëmbrëma, gëzuar bajramin juve dhe gjithë shqiptarëve që po na ndjekin. Gëzuar gjithashtu. Ka ndodhur shumë ndërtime të paligjshme, pa leje, ka një alarm të Partisë Socialiste kur ishte në opozitë tashmë në majorancë për të vendosur ligjin për moratorium për ndërtimet pa leje, po e vetmja godinë që me leja pa leje nuk u arrit ndërtohej gjithë këto vite ka qenë xhamia e madhe në Tiranë. Me këtë do ta hap bisedën me ministren e zhvillimit urban dhe të turizmit Eglantina Gjermeni, pas pak fillojmë ose humbisni. Faleminderit Armir dhe Ana. Faleminderit edhe ty. Edhe komplimente për studion, dhe ke më të mirë se tonën. Ose bëni xhelo. Edhe Luku është, dhe Luku i ri sot. Pa të lërë, po them për studion, se e dim, më shkonte goja lënë kur e shif jam brëm se më dukej si kokër shege sapo çar. Po ne jemi me qera pra e tham tani. Ne le, ne jemi tokë zonë. Kur të doni mund vini të shijoni lëngun e shegës. Faleminderit. Mirë të dashur. Nuk shkon atë studio e kuqe. Na ka lezet kjo bluja jon. Atëre, miqtë alarmit, Dajana do t'japi koordinatat. Miqtë alarmit, ritransmetimi i alarm është nesër në orën 20 në Channel One, gjithashtu edhe kontaktet janë 069 40 00 31. Vetëm SMS. Vetëm SMS, nuk pranojmë telefonata, gjithashtu si në email. Si pranojmë sistemi, jo s'kemi gjëne. S'ka problem, mos folë më të thash, se ta prema fitit. Po tjetër, ta prës fitit. E-maili, alarm at oranews, oraviznews.com, gjithashtu edhe adresa tek Kino Studio, ish Kino Studio, rruga Aleksandër Mojsiu, mund të paraqitini edhe vetë se ju presim, ne i presim Armir? Ne i përcjelli. Nesër në foto njëjtën orë në orën 21 këtu, në orën 20 në Channel One. Natë mirë.